Në fakt kemi 25 vjetorin e çlirimit të Kosovës. Edhe në fakt ka sjell shumë emocione këtë ditë, kudo, jo vetëm në rrjetet sociale, por edhe në media, momentet e kujtimit të figurave të politikës, por ato që kanë emocionuar më së shumti në fakt janë fotot ku qytetarët takohen dhe përqafohen, puthen edhe ndoshta japin ato mesazhet e vërteta të një paqeje e cila erdhi në atë kohë nga forcat e Kosovës që vinin nga NATO, patjetër për si fuqi ndërkombëtare për të ruajtur edhe për të sjellë Kosovës paqen e vërtet pas shumë kohëve sakrifica edhe luftës së vitit të 99. Ne ndërkohë do kemi mundësinë që të kemi një bisedë me Kenneth Anderson, një prej ushtarëve të KFOR-it. Ai ka kujtuar pritjen që u bë përpara 25 vitesh nga populli i Kosovës më 12 qershor të vitit 1999, me anë të një postimi në rrjetin X, ai shkruan se ky moment i ka ndryshuar jetën oficerit, teksa gjithashtu është mirënjohës për miqtë dhe kolegët nga Kosova. Kenneth shkruan sot 25 vjet më parë në 12 qershor të 99-s KFOR-i mbërriti në Kosovë dhe u prit nga mira njerëz përgjatë rrugëve. Unë shërbeva si oficer shtypi me KFOR-in, nga korriku i 99-s deri në janar të 2000-shit. Kjo ndryshoi jetën time. Jam mirënjohës për gjithë miqtë dhe kolegët nga Kosova, shkroi Andresen në X. Sot ai jeton në Norvegji, është në moshën e pensionit, por ka shumë kujtime nga ajo kohë. Ndaj ne falenderojmë që ka pranuar që të jetë me ne në mëngjes në këtë bisedë. Mirëmëngjes, Kenneth. Kenneth, good morning. Good morning. Mirëmëngjes, good morning. Thank you for joining us. So you remember some words, Albanian words, I think, pra ti from 99. kujton disa fjalë shqip nga 99-ta. Yes, I remember a few words, some expressions, and also since I've been back to Kosovo many times, I try to practice. Disa fjalë, disa shprehje, duke qenë se jam kthyer. I will translate. Yeah, we will translate simultaneously. Yeah. So please continue. Yes. Mbaj mend disa fjalë, disa shprehje, duke qenë se jam kthyer dhe në Kosovë disa herë. Which ones, for example? Mirëmëngjes, mirëdita, ditën e mirë. Faleminderit. Yeah, some of these you need for everyday life. What about tung? Some greetings and What about tung? Disa përshëndetje kryesisht, po tung thot Flori. Yeah. Yes. Yeah. So I also have friends here in Norway where we try to practice. It goes a little slow, but I need to go back to kam edhe shok shqiptar me cilët e praktikoj her pas here. Practice. So that's how it is. So but I'm hoping to get better. Por uroj që të përmirësohem. Kenneth, my colleague, was reading before the information about you, what you have been posting on social media X, and your mission 25 years ago in Kosovo, yes. when you entered I lost the sound with now. KFOR. Yeah, now I can hear you. Yes. Okay. Do you need me to say again, to make again the question? Yes, please. I was saying that my colleague was reading before information about what you have done 25 years ago in Kosovo. We were reading also your social media post on X when you were telling about your, when you told about that you entered with KFOR on a mission in Kosovo. So we'd like to know more about your experience in those times. Let's go back 25 years ago. Yes, 25 years ago, I was asked by the Norwegian army to join the very first KFOR mission during the summer of 1999. 25 vite më përpara unë u thirra për të marrë pjesë në misionin 99-s me trupat e KFOR-it për të hyrë në Kosovë. We came from Norway to Thessaloniki and then to Skopje in Macedonia and into Pristina early in the summer of 1999 with some officers that was going to be a part of the Press and Information Center in Pristina. Kështu që ne u bëm pjesë e këtij misioni për të vazhduar në atë çfarë ishte pjesë e misionit në Prishtinë. What have you heard before about Kosovo? What did you heard before about Kosovo? As an officer of media, of press. Për Kosovën, çfarë kishe dëgjuar më përpara si pjesë e shit? Well,
We had followed what happened during the news. We had some news reports and also during the training. I came from a civilian job, and of course during 1999 there was a lot about Kosovo in the news. So I tried to follow and see what was happening. We knew about the refugees, we knew about the NATO intervention, of course, and we tried to follow it. But I could never imagine how it was before we entered. Do se si ishte kur derisa hyra aty. Dhe gjithçka ndryshoi në perceptimin tim në korriku në verën e 99-s, kur unë hyra aty me forca tek KFOR-i dhe sigurisht emocioni ishte totalisht ndryshe nga ajo që unë kisha lexuar më përpara momentin që hyra. Where have you lived before, Kenneth? Because I want to ask you another question after that. Ku ke jetuar më përpara? Well, besides Norway, where I përveç Norvegjisë, ku kam jetuar dhe jam rritur, kam jetuar dhe në SBA, ku kam kryer studimet e mia. Dhe gjithashtu kam udhëtuar në pjesën më të madhe të Europës, po Norvegjia është vendi bazë ku unë jam rritur. I want you to compare me how it was Kosovo after now you've been. I lost the sound. Yeah, it will come in a bit. Now I want to ask you, from being born in Norway and traveling to USA and coming to a moment in Kosovo, where Kosovo was like almost destroyed. Duam të dim pak se si ti ke përjetuar pjesën që ke jetuar, je rritur në Norvegji, më pas ke udhëtuar në SBA dhe më pas nga SBA-ja ke përjetuar luftën e Kosovës. How it was for you? Si ishte si ndjesi për ty? Well, it was something I will never forget. When we Ishte një ndjesi që s'do ta harroja kurrë. Still a lot of destructions Kur kaluam kufirin, from broken roads. Kemi parë rrugë të prishura, shtëpi të djegura. The border, we had to actually enter in many times you can look at it as a war zone, but at the same time we saw that people were coming back and starting rebuilding their lives. And also there was a lot of military activities, shumë njerëz janë kthyer për ta rindërtuar jetën e tyre atje. We started to build the different camps. Ne kemi ndërtuar kampe të ndryshme, actually a different world bashkë me ushtarët. than I had experienced from Është një jetë komplet ndryshe nga ajo që unë kam përjetuar dhe kam parë në Norvegji dhe në SBA. To do a job, and so Por ne ishim në mision, duhet ta bënim këtë punë. To get familiarized with what the conditions were, but it was hard because I also had family. Është shumë e vështirë sepse unë kam familje në Norvegji, fëmijët e mi ishin në moshë të re në atë kohë, dhe ishte shumë e vështirë dhe për ta, pra në aspektin e përjetimeve, dhe është përpjekur që ta tjeti përqendruar në punën e tij. As we were discussing some minutes ago, we were reading some of your posts on X, on the social media, and and you have captured a lot of moments during the war as photos, and you posted them on social media. Would you like to describe or to bring a moment from that period regarding your posts and photos that you have posted on social media? E pyes se ka postuar shumë fotografi, shumë momente, ka kapur shumë momente, cilat ka postuar në rrjetet sociale. Ndoshta të na ndaj një moment cili do të na tregoj pak më shumë? Kenneth, did you hear my question? No, sorry, I didn't hear the question, so can you repeat it? Yeah. Thanks. Okay, regjia do na ndihmoj pak që mos përsërisim në anglisht, ndërkohë se humbet zërin disa herë. Okay, I will do it again, the question. I was telling to you that on your social media... Yeah, from your post on X, we have some pictures of yours. Which you captured. Can we please share some of those moments? How it was for you, if you remember them, for sure. Sure, I can comment on some of them. Yeah. Yes. Ju lutem regjia na ndihmoni me fotot edhe nga postimi I... For example, is one that you are the army, that the tanks are passing and some kids are greeting you? This one, for example. Yeah, this one, for example. Okay.
Because it's passing fast, yeah. Yes, I was editor of the new KFOR magazine, KFOR Chronicle, so we traveled around and made Isha different news editor I stories. gazetës të cilën unë punoja në të kom. One of them. Yeah, so we traveled around and made stories Kështu for the që ne kemi udhëtuar në disa vende për të shkruar histori për ta. The different parts of the KFOR troops, what was happening in Kosovo. Yeah. So, and some of the others were mostly from my interaction with the different people. Kështu që ka pasur mundësi që bashkë me trupat e KFOR-it, me cilët ai ka qenë duke udhëtuar, ka pasur shumë bashkëpunime, komunikime me njerëzit e zonës, të cilët sigurisht edhe I kanë mirë pritur. Can we ask you about the most shocking story you have heard during those days? The interview maybe you had, the conversation you had that it shocked you or it made you even fell in tears? Nëse mund të ndalim të historia më shokuese të cilën ti ke dëgjuar në atë periudhë, ndoshta një histori e cila të ka përlotur. Cila është? If there was an event that brought me to tears? Yeah. Yeah, or a story. A story. From a conversation, from an interview, from meeting someone who was sharing their story with you. It must have been a lot. It was a lot. Mostly, I think it was to meet some of the survivors that had lost their homes. I remember we were Ndoshta historit më prek se janë ata të cilët janë të mbjetuarit edhe kishin humbur dhe shtëpit e tyre. The loved ones, they lost their loved ones or their houses, because I couldn't hear it. And when we discussed when we talked with the family about their experience about losing their home and coming back to burned homes, that was really Ai ka treguar për ata të cilët të mbjetuarit, të cilët kanë humbur, kishin humbur shtëpitë e tyre dhe është dashur që të lëvizin nga aty, të rindertojnë jetën e tyre nga fillimi, dhe sigurisht të kanë qenë nga historitë që ai ka përjetuar, kanë ndarë, sigurisht historitë të cilët atë vetë e kanë prekur. Did you have, I don't know if you had any chance to communicate in English with youngsters in that period? Nuk e dini se ke patur mundësi të komunikosh në anglisht me të rinjtë asaj kohe. Well, yes, in a limited way, because we were in uniform, so sepse ne ishim me uniform. We couldn't really talk with everybody, but in Pristina we worked together and met a lot of young people who were very happy that KFOR was there. So, and many of them wanted, to greet. In the beginning, they say hello NATO, and they were very curious. Në Prishtinë, për shembull, kam takuar shumë të rinj, të cilët na kanë përshëndetur, na kanë thënë përshëndetje NATO, edhe na kanë falendëruar për misionin ton, pra për ndihmën që ne po jepnim atyre. Pra, I po na tregojnë që ka qenë pak të limituar, ndoshta dhe komunikimi I drejt për drejt, cilin ka pasur me shumë qytetarë në Kosovë në atë periudhë. Meanwhile, I was checking also that you have a lot of posts on social media regarding Kosovo. And also we were watching one of the photos that was before, that you have a mask with the Albanian flag, and a lot of posts during the war, for the war. For example, is one that you are writing on X. When I entered Kosovo with KFOR 23 years ago, during the summer of 1999, I was struck by the physical evidence of the Serbian destructions. It was hard to take it all, and I will never forget it. Maybe... Yes, it was really... E pyeta, sorry, just to translate it. Ai po I thoshe pak më përpara që her pas here poston fotografi dhe gjëra të cilat lidhen me Kosovën, periudhën e luftës, fotografi që ndoshta lidhen edhe me Shqipërinë, po ashtu në një prej fotografive të cilat ai ka postuar në rrjetet e tij sociale, tregon hyrjen e tij në Kosovë para 23 vitesh, sepse postimi është bërë para 2 vitesh, sepse her pas here poston ku thotë që po kam parë me sytë e mi gjendjen fizike të shkatrimit nga trupat serbe të asaj çfarë ka ndodhur Kosovës.
Yes, that was during the first days in Pristina. There was one neighborhood with that photo with stores that the Serbian forces had burned down. And when I was walking in the ruins, I was thinking how the people's lives had been destroyed. And dhe kam parë me sytë e mi se si jeta e atyre banorëve është shkatruar. Very difficult, but it was important to see and actually not only to sit behind a desk, but to be out there and është shumë e vështirë, edhe kur ulesh thjesht pas një zyre edhe e shikon që situatën, por është akoma më e vështirë kur ti ndodhesh në terren dhe e përjeton këtë situatë nga afër. Yeah, but what about the family members that they were killed during that war? Because it's another thing if you think that your home was demolished and destroyed from an attack or from a bomb or something, but losing your relatives, losing a whole family and being alone and meeting someone that it creates you a kind of hope and peace, it's totally different. So you have been the first one who you heard their stories. Or heard that kind of Flori pyet që përveç që Kenneth po flet edhe house is another thing, you can rebuild it. Për shkatrimin e shtëpive apo shkatrimin e jetës së tyre për shkak se janë just few seconds to translate it. Për shkatrimin e banesave të tjerë thot po ata të cilët kanë humbur familjarët e tyre, njerëzit e tyre të zemrës, si kanë qenë, çfarë kanë thënë, ndoshta për të ndarë një histori sepse ke qenë edhe një lloj imazhi i shpresës, duke qenë se kanë qenë forcat e KFOR-it të cilët i kanë ndihmuar. Exactly. Homes you can rebuild. Families, when you've lost it, that's the biggest suffering. Familjet kur I humb, kjo është dhimbja vuajtje më e madhe dhe ne e dinim këtë. Thousands of civilians were murdered and Mira civil janë vrarë. And you're right, when you see those stories and you hear them, we in the Press and Information Center we try to connect journalists with jemi përpjekur që t'i lidhim gazetarët tanë me njerëzit të cilët I tregojnë këto histori. Sepse të tregosh apo të rrëfesh vuajtjen edhe në gazetari që të bëhet publike shumë e rëndësishme, thot ai. What is important, and my job as a Press and Information Center was to try to help also the journalists to tell this story. Dhe puna ime si pjesë e shtypit e zyres së shtypit të KFOR-it ka qenë që t'i ndihmoja apo t'i orientoja vetë gazetarët për të marrë sa më shumë histori. Do you remember any of them? Mban mend ndonjë prej tyre? A tough one. Ndonjë histori të rëndë? Well, from the survivors, nga mbijetuarit. Yes. Actually, after my time in KFOR, I was back in Kosovo, or have been back for many times. In fact, jam kthyer disa herë. Dhe sot jam një profesor në gazetari. Dhe kam intervistuar, kam folur me shumë gazetarë cilët kanë qenë refugjatë. As refugees, some of them in Macedonia, some in Albania, and also they told about përvojën e tyre si refugjatë, ca në Maqedoni dhe ca në Shqipëri. And they were sent out of Kosovo, and when they told about how this impacts their lives as journalists, that was very, very powerful. And some had lost parents. Dhe këta gazetarë kanë treguar se si janë larguar nga Kosova në drejtim Maqedonisë dhe Shqipërisë, kanë treguar se si kanë humbur familjarët e tyre dhe mesazhet e tyre sidomos në pozicionin e gazetarëve për t'i rrëfyer këtë ngjarje shumë I fuqishëm. Edhe për mesazhin që ata japin. So even after years, for example, after 1999, you have been communicating only with journalists who wanted to share their experiences as refugees of that time, right? Pra, pas 99-ës ke arritur të komunikosh vetëm me gazetarët e cilët kanë qenë refugjatë dhe kanë dashur të ndajnë historinë e tyre me ju.
Yes, I've been interviewing back in about 2005. I was doing my PhD, my doctorate about journalists in Kosovo. So I interviewed and we're together with them. Në 2005 kam bërë punimin e doktoraturës për gazetarët e Kosovës, kështu që kam pasur mundësi të komunikoj dhe të flas me ta. Ndaj ka fituar edhe ka fituar informacion nga eksperienca që ata kanë ndarë për luftën në Kosovë, si e kanë përjetuar dhe sigurisht disa prej tyre kanë qenë edhe refugjatë asaj kohë që kanë treguar dhe largimin e tyre në Shqipëri dhe drejt Maqedonisë, drejt kampeve të cilat sigurisht u bën pjesë. Today we are 25 years after what happened in Kosovo. Do you like to give, as a professor in journalism, do you like to give a comment about the government of the Kosovo? How it is the situation, the political situation right now in Kosovo? Maybe also regarding the relations of Kosovo with Serbia? Të të pyes, I them, se si profesor në gazetari, ke dëshirë t'japësh një koment se përket qeverisës në Kosovë tani 25 vite më vonë, asaj çfarë ka ndodhur dhe ndoshta edhe për shkak të edhe për marrëdhëniet Kosovë-Serbi? Well, I've been asked this question several times to comment on the political situation. Më kanë pyetur disa herë për këtë pyetje se përket situatës politike në Kosovë. But I know this, that press freedom and freedom for the journalists and also to be able to operate independently is crucial for democracy. And I think all the powers that works against this freedom is not good at all. I think mirë. E lidh më shumë në fakt kënaqësi me lirit në gazetari, lirin që ka shtypi media që thot ka her pas here forca të cilat e shtypin të drejtën e gazetarëve për dhënë mendimin e tyre të lirë. Also in the current relation between Kosovo and Serbia, it's still very difficult and very little is happening, unfortunately. Kurse sa I përket marrëdhënies Shqipëri-Serbi, është bërë pak dhe ka ende shumë për të bërë. Solution, but it is not so easy for me to comment on actually the political situation, but I see it from a media point of view. E ka pak vështirë të jap një koment se përket situatës politike në Kosovë dhe marrëdhënieve ndërkombëtare që ka vendi. Por sigurisht do ta çfarë donte Kenneth ishte të ndalej te aspekti I gazetarisë për të thënë që sërish mungon e drejta apo liria e plot absolute që kanë gazetarët për të raportuar situata të ndryshme politike edhe sot që janë 25 vite më vonë nga lufta. Have you ever thought of maybe writing a book about that time, back during the war, or when you entered Kosovo? You have a lot of pictures, maybe a lot of stories too. Ke menduar të shkruash një libër ndoshta për të ndarë gjithë historitë dhe fotografitë të cilat ti ke kapur në atë kohë? Well, I'm involved in many projects. One is that in the academic my academic work, I published together with jam I përfshirë në disa projekte. Here in Norway. He's from Kosovo, living in Norway now, so we have been publishing quite many academic things. But aktualisht jemi duke publikuar disa shkrim akademike mbi situatën atje. For some of my experiences to publish more widely. I also collect postcards from Kosovo and Dhe sigurisht qëllimi im është të shkruaj më shumë. How to show my collection of about 2,000 historical postcards. Dhe kam rreth 2,000 kartolina nga ajo kohë. But these postcards, you told us that you have 2,000 postcards from Kosovo, from people that they send them? Yeah. Do you have any interesting, like anyone who you keep it very close to your heart? Close to your heart. Na fal që pak më përpara ka rreth 2,000 kartolina dhe ne po I pyesim nëse janë nga qytetarët e Kosovës që e kanë dërguar dhe Flori pyet se ka ndonjë që që do pak më shumë që ka më afër zemrës, që do ta ndaj me ne.
Well, yes, I've shared most times when I share it, I've shared it on X Twitter, and there are many followers. So those I really enjoy is the real old ones from the end of the Ottoman time, also from the First World War, and some of these that are about 100 years old. They really show a different. Është një koleksionist kartolinash, në fakt janë për të periudhave të ndryshme, se ne e keq kuptuam, menduam që ishim të periudhës së luftës së Kosovës, por në fakt janë periudha të cilat vinë nga periudha. Sigurisht e kuptuam që ishte e Kosovës, po që ishte për te Kosovës, megjithatë ne na interesonte gjatë asaj periudhë, sepse për periudhën otomane pak më të hershme 100 vite përpara. Koleksionist kartolinash që ka vendosur, që ndoshta në mesin e atyre do të ketë ndonjë, por tha mund ishin e X për të parë sa ty poste her pas here. Thank you very much for being with us. Thank you very much for joining us. My pleasure, and I wish everybody a very good day. Thank you.